mëngjes, o bele, i me dash, o për mëngjes. Se e bukur që këtë bërë, që të ka hipo kjo nuk, që të? Po, më Berti, po, nur, nur i malë. Duhet pa tjerë të abim këtë drekën, në? Nuk është drekë, Bela, nuk është drekë. Êshtë ditë shënuar. E, qëfar po festoj? Bela, fatjon i urit. Dora fillë e shkollë në lartë, pra, doli në jetë. E, dhe qëfar? Êshtë fundi i prindërimit, Bela. Berti, zemra ime, prindërimi nuk më baron kur. Mirë, le të themi që është fundi i prindërimit aktiv. A nuk e ke seriozisht tani? O, po gëzohme, Bela, gëzohme në fundë, jemi të lirë. Pra një është një fillim i ri? Nuk e di pse kam përshtypjen që kjo gjë nuk mund të ndodhë kur. Dora, më të shmene, nuk ka mundësi, nuk ka mundësi. Jo, në di gabim, po të them. Po gabim një ti. O, mami, që po bënë? Po bëjt drekë. Ja, fest. Po, qa feste? Qa feste? Në rastin e fillimit shkollës e Dora. Ha, ma, gjdoj gjë në këtë shpi bëhet vetëm për mua. Ba, ba. Thuaj gocës tate që kjo drekë është edhe për mua. Edhe për ty është, edhe për ty. E pëse është për Fationin dreka? Sepse edhe Fationi u rritë. Kjo ishte sa për të të ngushëlluar, Fation. Prit, prit, se s'kam paruar për me ty unë, ja, prit! Duhet pa tjetër të abim të drekën. Jo, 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 lim dirit shumë ti. Mora fund. Qëra? Kur po vidim tu, Gerta dalojt e një farmaci. U qëtit e shumë. Edhe e përgjova. E gjedo se qabdo? Adelat. Se gjete? Eritronici. Edhe mundet. Po nuk edhe. Ha, ma thua qa është. Bleu test shtatëzanie. Test shtatëzanie. Kjo nuk është ilaq, ma e ditën. O e ti ilaqin ku ma gje, se pide maro punë. E kuptoti Bert, Gerta është qëtatë zënë. Qa thua, më vërtetë? Po, dhe të njështë me bine lartë dhe po e shef. Mora fundun. Jo, Edi, për kundra zi. Êshtë fillim i ri. Ti nuk je blaj mirë, Bert. Kuqezi. Dhe gjak të ti? Mos të më bëj mua se e preferuara e prindërve. Nuk kam nevoj të bëj, unë jam. Unë jam gëzimi i parë. Edhe emri ma vunë Fation. Pra mami dhe babi thanë, ky është Fation. Pra po pas taj kur rritet, pan qa ishe dhe vendosën të bëj fëmija në përsosur, mua. Ti, fëmija e përsosur. Dhe kur e bën këtë fëmija në përsosur që do me thënë mua, vendosën mos bëjnë më fëmi tjetër, shef në fëmi tjetër këtu ti. Qafse ti e fëmija e përsosur, unë jam i rënë nga qelli. Okej, leta pranojmë, që kur linë fëmiju i parë, është ta i gëzdimi madhe, po janë gjithë pa përgatitur, kupton? Ndërsa kur linë të dyti dhe për më te për është vajzë, i parë e harrojtë fare. Nga, i nëzirë gjitha to, nga. Hajde, ullu këtu. Hajde. Faktit flasim vetë, më Fationë. Nuk e shikon se silen në ty? Si silen, normal silen. Po pra normal, po jo me dashuri. Sa ko ka babi pat përqafuar, ma thua? Po qa... Ka një dy vjetë. E 7 muaj. A 20 ditë. E 4 orë. E 13 minuta. Atu. Do më fakte. Oh. Po ty, sa ka pat përqafuar ty? Po sot në gjesë, më Fation. Në vërtej këtë timi? Po më vërtej më e kam. Hajde, shkojmë poshtë a shofër si do më përqafoj. Jo, hajde, hajde. Hajde, hajde. Gati? Unë gati jam. Ti? Tani, dy viza është pozitiv, një viz negativë? Ashtu është. Kam shumë emocione. A më motra dhe ti tani duhet të qetësohesh. Nuk është fundi botës. Për kundra si. Është një fillim i ri. Po ti s'ke emocione fare, Bela? Tani, me Fationin pa ka shumë. Kurse me Dorën,
Ja mora dur. Ua, ti e grua shumë e fort, Bela. Gerta, po më shqetson, në? Qetso. Gati? Qa ishe kjo? Për qafim. Me qafim? Është ndaluar të përqafosh babën tatë kohët e sotme? Jo, ndaluar nuk është fatjon, po përqafimi duhet tjetë konsensual. Babi nuk donde që ta përqafoj. Oh, Dora, pse s'doje? Po këtë nuk e di unë, po ajo që bëri fatjoni quhet dhunim. Edhe nëse quhet ashtu. Babën tim po dhunojmë? Fatjon, ti sigurisht ndaj që ndoje shumë. Po sigurisht. Unë prandaj të përqafova. Po ti pas ke dhunuar. Baba, dorë në dëgjon ti, ajo është për të rraf. E shiko më babi është bëri dhunshëm. Për qafimi, shenje dashurisë, jo dhunës. Po pra po, Fation, atë bën edhe anakonda, të shtrëngon dhe i sa të merë frymën. E tëmë, ti nuk dojë që të mëzirë frymën mua, apo jo, ha? Ku kam aqë fuqi unë? Që do me thëmë babi, po të kishte fuqi, do të bënte. Si është puna me ju të dy, ha? Ba, e thjesht fare. Thjesht tu ai dorës, kush nga ne është fëmija preferuar, kaq. Jo, nuk e ke seriozisht. Babi, të lutem thuaja që jam un. Po s'mund të jesh ti, s'mund. Ju afem, ju afem, ju afem un. Sot kjo drek anullohet, me që ju s'jeni rritur akoma. A më baba mo. Nuk donte të lëndonte, Fatjon. Në qoftë se ka një anakond në këtë shtëpi, je ti. Nuk kam guxim ta shoh. Është pozitiv. Motra! Po tani? Po që të zonë, motra? Po ne kemi rritur Fationin, kemi rritur Dorën. E, ashtu të duke ty, një fjalë goje. Gerta, kam mundësit që të zosh, të lutëm se po më trëmbë. Motra, nuk do më japësh një përqafim. Po tjetër. Motra, kam përshtypjen që fëmija i preferuar nuk ekziston. Zakonisht ashtu është, Fation, po në shpinë tonë ndryshon se jam unë. O, ti e fëmija preferuar, ti e. Po pse e ti e? Po nuk ekziston, pra. Jam ja, një pyetje e thjeshtë. Ah, këtë do më shumë ti. Lugën apo pirunin? Të dy e një loj. E shikon, pra, nuk ndahen. E zëmë se unë e mluga ti e piruni. Qa mund bëj njëra pa tjetërën? Po prit mo, se ti mund t'jesh lukë qaj, edhe luka qaj nuk është aqë rëndësishme. Që që unë do t'gjedh pirunin. Dora, Dora, ishte metaforë, se po që pra të pun t'i e pirun plastik. E po nuk e kam fajnë unë që gjenë t'i krasime menët e guzhinës, Fation. Gjenojnë gjë më të saktë. Maca po qenë? Maca. Po qenë janë të dashur. Edhe macet janë të dashura. Macet janë si njerëzit. Interesagjie. Si ti. Fation, edhe prindrit mace duan. Babi vdes për qend. Po qa thua, mo babi do breshkat. S'merem më me ty. Po ikore, lug. I vogër e që bëngë shumë edhi. Ajo, Berte. Po e ti kupto që unë do bëjmë baba me. Po me jo, po të gjithë burrat, kur u lidin fëmijët, ashtu bëjmë. Po kom frikë, mo Berte. Po nga se ke frikë? Po jam për babu, mo Berte. Unë më kalemu akoma. Kalamaj e, nëse bën kështu. E me, thua shkute si, i rriti kalamaj të tu për një. Unë? Po unë 100 kalamaj të kemë, unë e përbaloj si burra dhe se jam burë. Në bëj kështu. I lap gojës. Po kur të zhuat nga gjumin 2 të nëndës kalamoni, e të lipa gjumë. Të shkojnë punë në burë. Po mi, më do mësosh. Do mësosh, be. Robert. Do pe lejna. Do pastru. Do një nula. Ku di një nula, unë me berë? Do mësosh. Prap të mësoj. Po të ushqyje. 15 herë në ditë, me berë. Mu më ushqyje akoma mami, me berë. Po do mësosh. Prap të mësoj. Po kur të rritet, edhe më thotë mu, a do mjapësh nejtë lekë se do dalë? Ku të gjithë lekë këtu, me berë? Po ke vlajnë. Do të një mojo. Qa ke? Ja, mojo. Qom gati akoma për të bë babën. Edhe, as kush nuk ka lindur print. Të gjithë rrugës kemi mësu. Qa thudi? Baba ishte i prejnë për këtë punë.
E s'ka të mami pëse? Po nuk i rrit dia fëmijët më edhe, i rrit dashuria. Oh, po që ku mos ta duan atë? Jo, kjo është e pa mund, e pa mund. Nuk jam për babën, Bert. Edi. Se jam akoma gati. Shikoj anën pozitive. Kush është ana pozitive, Bert? Që unë s'do jem o kjo që jam? Po kjo më do jesh, nuk do ndryshosh. Edi më do jesh vllajmi i vogël. Ja ku e the, që do jem gjithmonë i vogël. Ja pa e the, pa e the. Po prindit të të them, që të të them të mi. Që atë, prapë s'kuptove ti mu. Ku është ana pozitive këtu, Bert? Hadi, gëzuar. Gëzuar, bre. Nuk do jetë lehtë tani. Ua, po si bëhet tani? Po si të shkanë bërë të qizë. Do vetëm pa guxi. Po, po, një fjalë goje. Po kur vjen në jetë fëmija, është tjetër gjë fare. Gerda, unë dua vetëm një gjë nga ti. Urdhro. Të mos e vrasësh mendjen për këtë gjë. Po, po, kollaj. A zbresim po se duhet bëja të drekë? Edhe një që të fundit, Bela. Hmm. Çfarë ke bërë për drekë? Keuria. Vdiqa? Ike. Dhe po të shpjegoj. Fëmia i preferuar nuk ekziston. Mm-hmm. Po mimi mirë, nuk i do lugët, nuk i do. Këdo më shumë ti, mamin apo babin? Të dy një lloj. E shikon pra? Siç nuk i ndan dot, as ata nuk e ndajnë dot. Fation, ata kanë ndarë me kohë. Jo. Sa më duan mua, aq të duan edhe ty. Po pra po, po mua pak më shumë. Bë çfarë të duash, beso çfarë të duash, un po them kaq. Fëmijët janë si gishtat e dorës. O, oh, hu tani fillove me këto krahasime. Ha, mi zgjidh një gisht, ha, zgjidh një gisht. Po gjej më gjej një krahasim tjetër, thuaj për shembull dua nënën apo dua gjyshin? Ha, ha, ha. Dua nënën më shumë. Sepse gjyshin se ke njohur kurrë dhe e ke parë vetëm foto. Jo, nuk ka rëndësi fare. Jo, jo, nuk ka rëndësi. Si mi s'pas ka rëndësi? U së pyeta nëse do nëna Minën apo foton. Edhe unë fation bëra një zgjedhje thjesht për të rrëzuar teorinë tënde, kaq. Ah, ja. Këdo më shumë ti, mamin apo tezën, ha? Ahu... Hami, ha? Mirë. Ana pozitive gjithë kësaj është që në jetë do vi dhe një kuqes tjetër. Po pse duhet jena më shumë, Bert? Bolli në kasajina? Jo, asë një herë nuk jemi bo. Thonë që sa herë që lind një kuqes, djeli shkëllqen më fort. Po, Bert, kusht i thonë të budala liqit të? Baba, ka. Baba? Sa buhe pas ka thonë? Dhe e di për e ka thonë? Për mamin? Për ne të dy? Djeli shkëllqe për fort. Ka qenë babë ku kena linë ne, Berto? Ka qenë dita ma e buku për babën. E, baba shkretë. Mare, imagino, një kuqes. Dhe mbjemër jonë, do të rashëgojt brez mas brezi. Po nuk mi afton Fationi për këtë gjohë, Bert. Jo, jo, sa më shumë kuqes, aq më mirë është. Po, po si kur tjetë kuqese? Qa është kjo? Do me thonë, si kur tjetë gocë, më Bert. Aaaa, aq më mirë, aq më mirë. Imaginoj, edhe që është në mëngjes, edhe një vajzë e vogël, 6 muajshe, vjen këtu, ta vëdorën, në këdhe, po, të shumë, të shumë. A ma kështu se thotë jetë duket bukur, Bert? Jo, nuk është bukur, nuk është bukur, është mrekulli. Po, kam frikë, më Bert, kam frikë. Po, që ke, mërë, ti ke vllaj, do të arrisim bashkë, por e do kem nipë që unë. Po, e por si kur tjetë goza e nipë që si lebem? A, në këtë rast, qëhet në besë. Pra, ne po them, pra. Hajde, këzo. Atëherë, me çfarë tua bëj pulën? Cilat janë alternativat, ma? Alternativat janë... Patate? Mhm. Edhe oris. Se di, ma, nuk e di. Ha, s'ka që se vendos dot, ha? Po vendose ti, pra. O, ma, bë një taf me patate, i taf me pilaf. Ashtu, o? Ha, t'ke qenë mame ty. Motra, do ndim? Jo, motra, ti ri që t'so. E po kur është gati dreka? E i do gjusë more. Po burat ku janë? Tada, teze, jam edhe unë këtu. U të ke qenë tezja ti. E tani, ku janë burat? Të di teze, babi doli. Shpresoj që të vinë shpejt. Kemi dhe lajme të mira sot. Qa lajme? Dora, është surpriz. Është surpriz? Mhm. E ke seriozisht? Po. U teze, ju
Ti dashke më shumë tezën se mamin mi. Më shumë më fation. Ore, do ma thot njëri se çapo ndodh tu apo? Është surpriz. Ja. Seriozisht? E kuptova teze me vërte? Qa kuptove më? Si qa kuptova, uri me teze, ajt për që foj, wow! Fation për çfar? Si për qa? Ti dukesh, ke filluar pun. E gjeti më teze, bravo Fation, e gjeti, t'lumt. Kjo duke i sade. Bravo. Bravo, qovë, bërt ma mushe me një vlaj mirë. E di, e, duhet isha marrë me politikë prej kohës. Prit, kam e problemu të di. Po sikur Gertës i dali negative i testi. Pa ta provoni përse. Da, da. A, si, si unë duha fëmi sot, në këtë minë. Jo, gjithë shka e kemi ndorit. Ja, ja. Ja, ta them të shi, që që ose Gerta nuk është atë zanë, fajnë e këti. Që një dhe nga mama? Si s'ke dire, ti mi futu e dzizet, unë dufë mi sot. Më ndore këti. Jo, sot s'kom ndore gjohë. Po edhe, shikoje nga ana pozitive. Shiko, Gerta mund t'jetë shtatë zanë, por edhe në që ose nuk është atë zanë. Sot, do jetë nesë. Ashtu, ha? Si mund t'lusht i me ndijet e tjetërit, që shkrua dhe është dhe sështë. Ja, pa bërth, nuk funksiono kështu. Pa, di. Ha, pa duhe. Ha, ma lërë. Pa dzirë, pa. Pa kalamangi e lërë burë. Bravo të qofë, falim dhejt shumë, vlaj e vlaj mirë, falim dhejt shumë. Kom dhe pyrit furit. Ha. Qa ka po bile për drejtë? Pull. Me qa? O me patata, o me pilaf. Po pse se boni me jufka, ma bërth? Ha, ma qo, ma adi. Ma më drejtë. Erdhën burrat. Nuk ushtroja dreka o bella se vdikja. Po duro pra edhe 5 minuta. Ku ishe ti? Ha, unë. Me Bertin, të veranda. Po pse? Po pipi birë se ishe prishi prisë të veranda dhe rrgullova unë. E, qa s'ka filluar punë tezja? Ta kuptosh për pak, është surprizë. Që këtu po luhet një gjë, po luhet, po unë pëse se kuptoj. Po të ta kuptosh pra Fation, sa të shtrojt kjo dreka për mua, prit. Shi, fillove ti? Që të thotë. E po shif pra, ba, thuaj dorës që kjo dreka është për mua? Jo, nuk është për ty. Pse për dorën është? Jo, asë për dorën nuk është. E pra, se thash, që ne? Është për diçka shumë më të madhe. Shumë më të madhe. Jo, mi pra pëse kuptoj? Po prit, Fation. Do më thush apo jo? Po qëfar? Po si dori tesi, pra, ha? Ua, ku e mure veshti? Po të pash mi kur e bleve në farmaci. Vërtet? Po, më më thush, ha? Dhe qo, ta nuk duhet ta marim tash. Asë, jo. Si ti? Ka e shumë gëzove? Po si mos gëzove, po që qunë, do në bajmë e mërin tonë, ku qezi, po që gocë, ta pe dorën këtu. E, mirë, mirë, ule dorën. Po të thush? Kur ta amë. Mirë, dakord. Dreka gati! Të lumë shinduar, mami, e ke qarë pilafin. Ashtu, falimderit. Edhe patatet si janë keqë, pa. Aha, e shiko që së ndonë do të. Për t'jo përse e nga vetë ti, qarë. A, më bëndë shqipë, kam një shqipë, përse më këtë omerë shqipë atje. Prit, para se t'fillojmë, doha të ngrej një doli, ha? Sepse sot është një ditë e shënuar. Albert dhe Bella Kuqezi sot festojnë një jetë të re. Një jetë të qetë, një jetë pa prindrim aktiv. Fationi u rrit. Dora fillon shkollën e lartë. Kështu që ne e konsiderojmë këtë moment si përfundim të detyrave tona prindrore, si një fillim të ri. Gëzuar! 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 Tani, dua të dëgjoj lajme të tjera. Lajme të mira. Qo u Gerta thue? Ajo, jo. Dua të flasun. Po, ka drejt është motra madhe i takon kësaj. Fol, Bela. Atëherë, edhe unë dua të ngrej një dolli për... Për të gjitha këto që tha Berti. Duar. Edhe për diçka tjetër shumë të mirë. Atëherë, Gerta sot shkoj në farmaci,
edhe bleu një test shtatzanie. Testi doli pozitiv. Se për të ishte? Një sekund. Kështu që Bert, zemra ime, prindërimi nuk mbaron kur. E di. Unë e bëra testin edhe jam shtatzan. Ja, gjerë këtu së më kishtë shku me një. Berto! Berti! Dura, Berti! Babi! Berti! Berti, zemra ime, Berti! Berti! Ha? Po, Bert! Berti, je mirë? Oh! Vaze pash një ëndër të mërshme. Si ku ishëm letë gjithë për drejkë, edhe mbajti fjallimën. Majta dhe ti fjallin pas taj. Edhe thej që ishe shtatë zonë. Berti, Berti nuk ishte e ndër. Unë jam shtatë zonë. Mos! O, Berto, o, Berto! Berti! Si u bë? Jo, ma e mori veten, e mori. Më mirë është edhe tensioni si kur e stabilizu tani. Shumë keq e mori. Më kërta, më mendova që ishe ti shtatë zanë. Prandaj i këti? Prandaj i këtë. Ta që në fillim unë trëmë pak, po pastaj mua më pëlqeu ideja që da kishim një fëmijë. Pastaj mua nuk do mbinte të fiket si Bertit. Vërtet? Jam burrun. Do me thënë ti, mendove se unë isha shtatzën. Po pse kush e mendonte që do ishte Bela? E po unë nuk jam shtatzën, e di. Gerta, a bëm një fëmi? Do me thënë, martohemi, pastaj të bëm një fëmi. Mhm. Dhe gjo, edhe po ishte vajzë, nuk ka problem. Si? Se bësha ka. Unë e dua vajzë.